Në vitin 1786, këngëtari italian Luigi Galvani zbuloi se muskujt e një bretkose të vdekur kontrakton ose të kurën nëse preken me skalper. Këmbët e prera nga bretkosa reagojnë në mënyrë të njëjtë. Ky fenomen nuk u shpjeguar deri në vitin 1790, kur një shkencëtar tjetër italian, Alessandro Volta, demonstroi se muskujt kontraktohen nëse lëngu që përmbajnë vjen në kontakt me dy metale të ndryshme në të njëjtën kohë. Këto prodhojnë qelula voltaike që gjenerojnë rrymë elektrike të cilat shkaktojnë të kurrjen e muskujve të bretkosës.